Parkimet dyshe të automjeteve vijojnë të jenë një problem shqetësues në rrugët e qytetit të Shkodrës. Aq më tepër në ditët me shi, ku numri automjeteve që lëvizin janë të shumta. Ky është një nga problematikat që hasen më së shumti në të gjitha stinët e vitit, duke e bërë tepër të vështirë kalimin e këmbësorëve, qytetarëve që lëvizin me bicikleta, por edhe të automjeteve të tjera. Situata shfaqet tepër e komplikuar në rrugët kryesore të qytetit apo edhe në pikat ku në afërsi gjenden tregje të ndryshme. Pavarësisht kërkesave të qytetarëve për ndërhyrje nga policia për vendosjen e rregullit dhe mos lejimin e parkimit të automjeteve në vende të pacaktuara, kjo vijon të jetë një problem. Natyrisht, parkimi automjeteve në rrugë krijon jo pak vështirësi edhe për ambulancën dhe zjarfiksen, pasi parkimi i tyre bllokon rrugën.